Αλλά να βγούμε και σε πάρα να μην συγκρούμε. Δεν θα Bacia Dem, kështu në rodhë por, kam shumë respekt për ty, edhe kam, do me thonë dhe të kam dhondër, dhe shpreja jote se kam që ka me thonë, e s'kam që ka me thonë, nuk të lejohet si kryesus i kësoj seance parlamentare. Banu ma serios, sepse dhe dje ke bëtë diso gabime, po ti kam folë për shkak të moshës, banu ma serios kërë odhëheqë seancen, dhe mos më dëtyro që me bojkotu këtë seancë dhe mos bëtë këto si kur odë me kona i faro dhe primitive, po është parlament, dhe dje kam thonë para gazetarve, ata të cilët u vonun dje për kolegët e mi, të partivet mija, kanë menu që po vinë fusht futbolit e jo në parlament mu bo horë para kore diplomatik botnor edhe para qytetarve të Kosovës. Kjo është e para, e dyta, i doshur Glauk, po të tamë si mik, si shok, mos e përdorni gjuhën e fushatës këtu dhe me para gjyku formimin e qeverisë se me kanë do të bani qeverin, a do të bani me LDK-n, a do të bani me minoritetet, sepse nuk ka kurfar marveshesh para prake. Qështë i bajnë profesorit ndërum, Abdullah Hotet Thirje, që mos thot që Kadri Veseli u dorzu, sepse i notët balkanike këtu janë shumë të mdoja, dhe i pejt dorzimit kalon që ndorzime dhe thot hajde që pekollum Kosove në nuk më dorzuna. Rezia. Dhe e fundit, të ndërtojmë temelin, temeli ashtë ta krijojmë udhëheqësinë e parlamentit, ta zgjedhim kryetarin dhe kryesinë. Thank you.